Përshëndetje. A do të shkojnë dy satelitë në orbit, siç është thënë nga ana e kryeministrit, dhe cilat janë përfitimet që Shqipëria duhet të ketë në rast se do të ketë kapacitetin për të bërë një investim të kësaj natyre? A kemi ne burimet njerëzore për ta menaxhuar këtë investim kolosal, pavarësisht se ndoshta nuk dim vlerat dhe çmimet, por të menaxhosh hapësirën është sfidë e jashtëzakonshme ku bota po lufton tashmë për të tilla hapësira dhe jo për të sunduar tokën. Do të mund të marrim disa përgjigje për të kuptuar realitetin e deklaratës dhe për të kuptuar mundësitë reale që Shqipëria ka në vendin tonë për të bërë pikërisht gjithë këtë nisëm të madhe që ka shkaktuar dhe histerin në popullat, qoftë me humor, qoftë me hilaritet, me fizikantën Mimoza Hafizi. Zonja Hafizi, unë them histeri kolektive duke qënë se pavarësisht se kemi mbaruar fizikën, ose më saktë, kemi pasur lëndën e astronomisë në gjimnas, informacionit i kemi shumë të pakta dhe shumë të cekta, por gjithë e si pat një lumë informacionish edhe humorin në të një të nkonë në rjetet. Sa kapacitet kemi ne që të mund të kemi një satelit, tashmë dy, ka thënë kryeministri, në orbit dhe cilat janë vlerat e këtij investimi? Në fakt, me qënë se përmëndit astronomin, ju e lidhni hapsiron me astronomin, absolutisht, por me thënë të drejten, satelitet janë më tej për problem teknologjia, pra progresi, janë rezultati progresit teknologjik që ka arrit njërzimi qysh prej një 60 vitesh ose 70 vitesh i bie, 60 ca vitesh, edhe janë edhe çështje të shkencës së mirë fillt. Kurse astronomia është një nga drejtimet e shkencës që përfiton nga hedhja satelitëve, sepse studimet astronomike sot të dhënat kryesisht merren nga hapësira, megjithëse ka edhe teleskop shumë të mëdhenj dhe të rëndësishëm të bazuar në tokë. Sa është e mundur, meqense është sot është dita e parë e fillimit vitit akademik, desha ta nis nga kapacitetet njerëzore. Do të kisha dashur shumë që t'ju jap një mesazh pozitiv, edhe në fakt mesazhi im pozitiv për vitin e ri akademik është që studentët ta gëzojnë që më në fund pas një viti e gjysmë do shihemi në auditore dhe kjo është një moment shumë i lumtur për ne, por un kam një shifër dramatike në fakt për degën e fizikës. Degën e fizikës ku un jam ku jap mësim, jam profesore dhe është e vetmja degë e fizikës që formon fizikan, të cilët janë njerëzit që duhet i bëjnë ballë sfidës shkencore edhe për këta instrumente që janë satelitët, përpos formimit të inxhinierëve, edhe grupeve tjera, po meqense po flasim për instrumentet hapësinore, dhe e vetmja degë ka sot fillim vitin akademik me 14 studentë nga gjithë Shqipëria. Nuk ka asnjë degë tjetër fizike që formon mësues, të gjitha janë mbyllur. Ne duhet të formojmë mësues, duhet të formojmë fizikantë të ardhshëm, vetëm me 14 studentë që janë regjistruar në vitin e parë. Kjo është një shifër dramatike e cila tregon një kontrast të jashtëzakonshëm midis asaj që pretendohet, pra ne të hedhim satelit në hapësirë dhe t'i menaxhojmë ato, dhe realitetit. Dhe unë dua të rrejgjë vëmëndjen nga ky realitet. Unë do të kisha dashur jashtëzakonisht që ne të keshim mundësi që rinin ta të rriqnim në projekte të tilla të jashtëzakonshme. Dhe nuk është se jemi vend i vogël. Edhe duke qenë vend i vogël, ne kemi njerëz fantastik që po ditëm të arsimoj mirë, po të formoj mirë, mendja e tyre mund të e jashtëzakonshme mund të prodhoj të mira edhe për vendin, edhe për gjithë njerëzimin, por ne nuk po i formojmë. Dhe pastaj ne duam që të hedhim instrumente të tilla që sigurisht nuk janë pasojë e rrjedhim i formimit dhe i kapaciteteve tona njerëzore. Në këtë kontekst, për mua ka një pikpyetje të jashtëzakonshme eficienca e këtij investimi, pavarësisht se s'kemi fare të dhënat janë fare të pamjaftueshme për të gjykuar, për të bërë një analizë të reale të asaj çfarë investohet edhe asaj çfarë do merret, por kjo besoj do të jetë në një fazë të ardhshme kur qeveria të jetë transparente për këtë lloj investimesh. Para se të shkojmë tek kapacitetet financiare që duhen në investime të kësaj natyre dhe për mënyrën se si kompani të ndryshme menaxhojnë hapësirën ajrore. Un kam një pyetje, këta studentët pavarësisht se janë regjistruar 14, kur të diplomohen, a do mund të diplomohen të 14 dhe a kanë ata laboratoret e duhura dhe kush është investuar për herë të fundit që të mund të dalin fizikantë të cilët të kenë kapacitetin edhe për të menaxhuar këto instrumente që ne tashmë po diskutojmë dhe po bëjmë edhe ekspertin sepse po tentojmë të njohim se çfarë po ndodh. Në fakt, dega e fizikës është degë e vështirë, është degë sfide për rinin, edhe, por është krejtësisht e arritshme në qoftë se studentët kanë vullnet.
Ne mundohemi të japim maksimumin në kushtet e një infrastrukture tërësisht të mjerueshme. Ne kemi laboratore të vitit 1910, të thjesa e majmënd kur kanë ardhur atë kohë, unë kam qenë studente, dhe fare pak këto laboratore janë rinovuar. Ndërkohë që vendet të cilat investojnë tek mendja, që është burimi themelor i të mirave të një vendi, kanë laboratore fizike dhe shkencës qysh në shkollat. Ne kemi pas, kur kam qenë unë fëmi, kemi pas edhe në shkollat 8-vjeçare, palen në shkollat e mesme. Ne jemi rritur duke luajtur me ampermetra, me voltmetra, me tela në kur ishim nxënës në shkollat 8-vjeçare të asaj kohe. Kështu që këtyre nuk i kemi krijuar asnjë mundësi që ata të kenë, të zhvillojnë kapacitetet, të zhvillojnë pasionet e tyre për shkencat, edhe në veçanti për shkencën e fizikës. Këto janë kushtet tona. Dhe prandaj gjithmonë edhe në këto ditë kur janë bërë këto analiza, ka pas edhe hilaritete krejtësisht të shpjegueshme, sepse gjithë shqiptarët e dinë cili është realiteti në universitete. Gjithmonë unë jam përpjekur që të japim mesazhin që ne duhet të investojmë në arsim, duhet të investojmë tek mendja. Mendja e të rinjve tan është jashtëzakonisht e aftë që të prodhoj të mira, por duhet ja krijojmë kushtet përmes satelitëve, përmes kompjuterave, përmes klasterave të kompjuterave ose mënyra të tjera startupeve për të ndihmuar të rritë e formuar. Kjo do të ishte rruga e sfidës sonë që ne të kemi një rini e cila prodhon të mira përmes mendjes, jo përmes kriminalitetit që po ndodh aktualisht, jo një rini që don të pasurohet përmes kriminalizimit, por një rini që kërkon të jetoj mirë përmes mendjes. Dhe ky është një mesazh që them që ja vlen në këtë kontrast të jashtëzakonshëm që njerëzit e kanë ndier sot midis realitetit edhe midis asaj që pretendohet. Zonja Hafizi, të jemi pak ndoshta edhe informues për të gjithë ata që kanë kuriozitetin. Përse shërbejnë satelitët në orbit dhe cilat janë vendet që e kanë, po them vendet vogla me hapësirën tonë? Hapsirën toksore që normalisht ka dhe parametrat me qiellin pastaj, se nuk kemi ne zotrusit e qiellit. Cilat janë përfitimet e një sateliti? Satelitët janë instrumentet e kohës, janë instrumentet që njerëzit i kanë shtrirë krahët e tyre në hapësirë për të përfituar për të mirën tonë, për progresin tonë. Satelitët janë studimor, përmes tyre mund të njohim shumë më mirë planetin tonë, problematikat që ka, ajrin, ujrat e tjerë. Satelitët na informojnë për motin, ne dim se sa të aftë jemi sot që të parashikojmë se si do t'jetë koha. Satelitët kanë aftësi të jashtëzakonshme komunikimi, pra rrisin komunikimin midis njerëzve, interneti, telefonia celulare, gjithçka që sot lidhja është brenda sekondës në gjitha skajet e globit, kjo është një arritje e cila është realizuar kryesisht përmes këtyre instrumenteve hapësinore. Janë më mira satelit, janë më mira që po lëshohen, nga vitin vit, pra kurba e lëshimit satelitëve rritet eksponencialisht sepse hapësira është kthyer në një zonë ekonomike, pra është kjo zonë ku vendosin satelitët që prodhon të mira për njerëzit. Por flamurin e kanë marrë vendet e zhvilluara, edhe është normale, sepse janë këto vendet të cilat kanë arritur, kanë ditur si të zhvillojnë shkencën, kanë ditur si të zhvillojnë, të investojnë tek mendja dhe pastaj kjo mendje ja kthen këto të mira në një pasuri të jashtëzakonshme që satelitët që hidhen në hapësirë sjellin. Amerika është, Shtetet e Bashkuara janë vendi i parë, edhe Europa është mjaft e avancuar. Ka edhe vende të vogla që kanë 2-3 satelitë në hapësirë, por janë vende të cilat kanë shumë kapacitete. Unë për kuriozitet po lexoja, edhe më tërhoqi vëmendjen Azerbajxhani, po lexoja që kishte një 2-3 satelitë në mos gabohem, por ata kishin agjenci, kanë agjenci hapësinore dhe kanë ekipe të tëra njerëzish që prej dekadash i kanë zhvilluar këto kapacitete. Dhe sot ky shtet, i cili është shumë i vogël në tregun e satelitëve, arrin të eksportoj diçka nga bazat dhënave që merr, nga informacioni që ka, sepse ata i kanë ekipet për t'i vjelur këto informacione,
për të nxjerr, për të prodhuar edhe teknologji të reja dhe për të sjellë të mira për vendin e tyre. Muam vjen shumë keq që ne nuk jemi në këtë sat. Dhe nëse ne pretendojmë të jemi të shkojmë aty, nëse shqiptarët e duan, fillimisht duhet të hedhim syt nga shkenca, pra të fillojmë qysh në fëmijëri që shkollat pajisen me laboratore, që rinia, fëmijët ta duan shkencën, ta kuptojnë që shkenca nuk është aq e vështirë dhe gogol siç bëhet, sepse ata nuk kanë pas kushtet e duhura për ta mësuar. Dhe pastaj sigurisht tek universiteti të ketë vëmendje ndaj gjithë asaj rinie që ka dëshirë të japë shkencën edhe që të kenë mundësi që të punojë në Shqipëri, që të jenë të vlefshëm për vendin. Dhe krahas kësaj pastaj mund të zhvillohen edhe teknologji të tilla ose edhe mund të blehen teknologji të tilla, po të ketë njerëz për t'i përdorur edhe për t'i kthyer në të mira materiale për vendin. Pra e bër më të thjeshtë për të kuptuar nga ne, edhe sikur të arrijmë që të hedhim satelit në orbit, do na punojnë të huajt që të vinë të menaxhojnë të dhënat që do prodhojnë këta satelit, sepse kapacitetet tona, burimet tona njerëzore, me sa duket, nuk janë. Tashi ne për të hedhë, s'kemi për të hedhë asgjë, do ta hedhin të tjerët. Pra ne do blejmë diçka. Ne si shtet kur ne do arrijmë të kemi emrin Albania 1 dhe Albania 2. Varet se çfarë satelitësh, çfarë informacioni do na sjellin, se ka dhe satelit fare të vegjël, CubeSat për shembull, që janë shumë të vegjël, por nuk marr mendje se kanë dashur t'ia vënë emrin Shqipëria 1 dhe 2 disa trupave 1 kg ose 2 kg. Por në qoftë janë satelitë të konsiderueshëm dhe të shtrejtë, ata do të na kushtojë ndërtimi i tyre, do kushtojë hedhja në hapësirë, do kushtojë komunikimi, bazat dhënave, frekuencat, pra ka një sër faktorësh që kushtojnë dhe çfarë do vjelim prej tyre. Në qoftë se ky satelit do të futet në një rrjet, në një konstelacion satelitësh për të qenë pjesë e një konstelacioni për shembull, atëherë ne duhet kemi njerëz që të jenë pjesë e këtyre ekipeve. 2-3 njerëz mund të gjenden ose mund të gjendet edhe një ekip i vogël, por nuk është kjo vlera që ne presim, Vlera që ne presim është që të japim mundësi shumë të rinjve që të futen në këtë rrugë, në të futen në rrugën e shkencës për të prodhuar përmes mendjes, përmes dijes, për të prodhuar të mira. Për momentin nuk është kjo, sepse ti ke një gap të madh midis realitetit edhe asaj që po pretendon. A funksionon që ne mund të blejmë një shërbim të caktuar nga satelitët tashmë që janë në ajër, pra në orbit, duke qenë se nëse Shqipëria ka nevojë për një informacion të shtuar, të detajuar, pa pasur satelitët e vet, mund të kontraktoj kompanitë të cilat janë tashmë në orbit për të marrë një informacion të caktuar, pra mund ta blejnë informacionin? Po absolutisht, është krejt e thjeshtë. Për të blerë informacione, ka shumë informacione që janë edhe të pashpenzime për të marrë, janë edhe falas, por mund të blihen informacione, sepse sot noshta në hapësirë mund të ketë, vetëm në orbitën e ullët mund të ketë 3-4.000 satelit që kryojnë ato rjetet e tyre, konstelacionet satelitore që quen që janë pjese e një strukture të përbashkët, sepse duke pasur orbitat të ndryshme, ata arrin që duke mbledhë të dhona në pikat të ndryshme, ata arrin që të mbulojnë gjithë globin. Dhe kjo është krejtësisht e mundur për të që të blesh informacione. E mundur dhe e lishme. E mundur, sepse këta pikrisht janë hedhur në hapësirë për të shitur informacion, se është një investim që e kanë bërë kompanitë ose e kanë bërë shtetet, ai investim përkthehet në të ardhurat që do vinë dhe një pjesë e të ardhurave me siguri vjen edhe nga shitja e informacionit. Kjo është logjika, unë nuk është se jam specialiste e fushës marrjes të dhënave nga satelitët, unë kam pas vetëm një eksperiencë, kemi pas një projekt ndërtimi një teleskopi që do hidhesh në orbitën e ullët, pra në do ishte një satelit që do sillesh rreth tokës, edhe ideja përsisht edhe shifrat, po ai ishte një instrument që do shifte universin në thellësi dhe çmimet ishin kolosale, të rendit të 500 milion euro, por një pjesë e madhe shkonte tek instrumentet e teknologjisë së lartë që do ishin në bordin e këtij sateliti. Kështu që nuk mund të them shifra,
sepse nuk e dim për çfarë peshe ka, çfarë instrumentesh. Po përgjithsisht janë të shtrejtë dhe përgjithsisht ja vlen që të investosh aty nëse ti do të kesh, do të thithësh mendjen e njerëzve tuaj që ti ke shqiptarët që do të rriqen pas tyre projekteve që mund t'i zhvillojnë më tutje, edhe që mund të krijojnë pastaj edhe breza eksperiencë që do ishin shumë pozitive për vendin. Për momentin këto nuk i kemi. Dhe siç e dini arsimi është afatgjatë, duhet të fillosh sot për ta vjelmas 10 vitësh. Prandaj do pyesja, sa kohë do na duhet ne për të qenë të gatshëm për të menaxhuar një lloj instrumenti të saj natyre? Pra kur them ne ata që do vendosin të studiojnë fizikë dhe të gjithë shkencat e lidhura me të. Varet se çfarë do cili është qëllimi i këtij instrumenti, nëse ai do të studiojë atmosferën e ku diun duhet parë edhe nga kimia, duhet parë nga biologjia, duhet parë nga fushat e mjedisit. Sigurisht nuk është fjala për të studiuar universin përmes një sateliti shqiptar, se kjo do ishte pastaj tmerrsisht groteske, domethënë. Por, kështu që nuk po pretendoj se është fjala për gjëra të tilla, të cilat janë me të vërtetë shpenzime që i bëjnë shtetet e fuqishme ose grupe shtetesh për zhvillimin afatlargët të shkencës. Është shumë i dobishëm, por nuk është për ne. Kurse fizikanët, domethënë që nxjerrim ne, imagjinoni se çfarë cilësie mund të kemi nëse në hyrje kemi 14 student. Ne kemi pas epoka kur për çdo vit në hyrje kishim 100 student për dekada të tëra. Dhe nga i qenë normalisht diplomoheshin 30, se ky është pjesa tjetër, pavarësisht se nuk arrinte të diplomohesh, me 1-2 vite studim në fizikë ishte shumë i dobishëm edhe për ta, sepse kjo mund t'i orientonte në një fushë tjetër, pra ishte edhe një formim edhe në një servitje për mendjen, pra kishim një raport të tillë midis hyrjes dhe daljes, po me 14 studenta në hyrje, çfarë mund të bësh, çfarë cilësie mund të ofrosh? A mund të guxoj dhe të pyes, a kemi vite që nuk është diplomuar asnjë, pra që janë në proces ende të marrjes së provimeve deri në diplomim? Jo, çdo vit kemi diplomuar sepse ky numër është numri i viteve të fundit. Vjet kemi pas një 20 e ca student në vitin e parë, par vjet diçka më shumë dhe vite më përpara kemi pas shumë student në hyrje, po kjo po pësojmë një rënje drastike dhe është një shifër që flet vetë. S'ke çfarë ti bësh komente. Unë ju falenderoj për kohën që na dedikuat për të dhënë një sqarim të kësaj natyre, duke qenë se është shumë specifike, ndoshta kurioziteti e kemi të madh, por mundësit për ta kuptuar nuk i kemi dash të mëdha. Ju falenderoj. Faleminderit për ju, unë do të kisha dash të jap më shumë, por unë kaq të dhona kam. Edhe ekuacioni po mendoj edhe ekuacioni më i përsosur matematik, po nuk e furnizove me dhëna i sillet në boshllëk. Kështu që me 2-3 fjalë që janë thënë, ne kaq mund të sqarojmë. Po të kemë shumë më tepër të dhëna dhe informacione, sigurisht që do të mund të japim gjëra më të sakta. Faleminderit. Faleminderit për jush.